Deputetët e partive opozitare muaj më parë kanë bërë të ditur bojkotimin e punimeve në kuvendin e Kosovës. Mirë po ajo qka po e karakterizon kove të fundit kuvendin është edhe mos pjesmarja deputetëve të koalicionit qeverisës. Se mungesa atyre ka bërë që shumë seancat të dështojnë përshkak se nuk është siguruar kuorumi, e thonë edhe në Institutin Demokratik të Kosovës, monitorues të kuvendit. Ne krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, në këtë periudhë kuvendi ka mbajtur 21 seanca më pak, se sa krahasim me vitin 2015 në sesionin pranveror, ndërsa në muajin maj vitin e kaluar kanë mbajtur 10 seanca, ndërsa në këtë muaj kemi vetëm 2 seanca, pritet të mbahet edhe një, që do të thonë gjithsej bëhen 3. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Ismet Beqiri e quan veprim të papërgjegjshëm, mos pjesëmarrjen e deputetëve të koalicionit qeverisës në seancat e kuvendit. Thotë se ata duhet të ndëshkohen. Duhet me pa bazën ligjore dhe po që se mundemi dhe nëse vërtet dikush vetëm kur e prej kushtimisht që shtuhet populli ose si shtuhet në popull në gjep, atër në shta disa dhëtë vedisohen, sepse edhe kjo masë është normale, duhet të paguesh për atë që e kryen dhe nuk duhet të paguesh ose të marrësh mërditje për punën që nuk e banë. Por në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se nuk mund të ndërmerën masa ndaj deputetëve, derisa emrat e tyre figurojnë në listën e pjesëmarrësve të seancave. Ata figurojnë si emra pjesëmarrës të pranishëm gjatë asaj seance, prandaj edhe nuk mund të miren hapa kundrejt tyre. Ndërsa në regulorin e kuvendit të Kosovës në pikën 3.3 thuet se për munges në mbledhen e kuvendit, deputetit nuk jepët kompenzim shtes i parashikuar me regullën 3.2 për atë mbledhje. Lidhur me ndërprerjen e seancës e kuvendit të Kosovës në munges të deputetëve, ka reaguar edhe këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut. Ky këshill konsideron se përfituesit e papërgjegjshëm duhet të trajtohen në përputhje me pandërgjegjshmërinë e tyre. Lista e të nënshkruarve duhet të kontrollohet dhe në rast të nënshkrimit vetëm sa për mëditje dhe largim nga sala e kuvendit pa e arsytuar largimin, nënshkrimet duhet të konsiderohen si të pavlefshme dhe ata deputet duhet të sankcionohen duke u ahequr mëditjet dhe privilegjet e tjera. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut thekson se është e paqartë se si deputetet e opozitës dhe pozitës marrin paga dhe mëditje për punën që nuk e bëjnë.